dy raste abuzimi me të mitur në Shqipëri në vetëm 3 ditë. Sipas psikologes klinike, një herësh dhe pedagoges Redina Sulstarova, shoqëria shqiptare vazhdon të mbetet spektatore dhe indiferente ndaj këtyre ngjarjeve, por si dallohet një njerëz që ka sjellje pedofilike. Skema është e tillë që fillimisht pedofili ka nevojë që të krijojë një lloj miqësie me fëmijën, më pas ta zhvilloj akoma më shumë të lloj marrëdhënie duke hyrë në rrethin e ngushtë të miqve, pasi ka shumë nevojë që të fitojë besimin e fëmijës. Pra rall ndodh që një pedofil pa një fëmijë edhe të reagojë. Në pjesën më të madhe të tyre pedofilët bëjnë çmos që të fitojë edhe besimin e prindërve. Se themi që janë shumë vështirë pedofilët për të denoncuar, po për të zbuluar, pasi ata janë njerëz të besimit edhe të prindërve. Dhe më pas vazhdojnë me manipulimin dhe fillimisht me prekje, me fjalë të bukura, me puthje, derisa ta arrin tek akti final i abuzimit seksual. Nga ana tjetër, problem mbetet dhe trajtimi psikologjik i fëmijëve të abuzuar, sipas psikologes Sulstarova, përveç ndihmës së profesionistëve, rolin kryesor e luan familja. Në rastin aktual ka nevojë edhe për prindrit për një lloj suporti dhe trajtimi. Dhe duke parë le të themi, duke marrë në konsiderat dhe mentalitetin shqiptar, unë mendoj që sigurisht ndoshta për vajzën do ishte mirë që të largohej nga një ambient. Nga një ambient në të cilin ka pasur shumë spektator të dhimbjeve të saj. Dhe njerëz indiferent. Ne duhet i mësojmë meshkujt dhe madje veçanërisht edhe nënat që kanë meshkuj, personalisht jam nënë e 3 fëmijëve meshkuj, duhet i edukojmë dhe t'i mësojmë se si së ndryshe të mbajnë zinxhirin e pantallonave të mbërthyer.